Victor Hugo. Na vida de cor, romantismo e francês, ainda para o pervião de tipar da veta, filou a ruga na crintariça vet një shkrimtar që u bë figura qëndrore e kësaj lëvizje letrare. Ky shkrimtar ishte Victor Hugo, një nga kulmet më të larta të letërsisë franceze që sot mbahet si poet kombëtar i Francës. Shumë shpejt, vepra e tij fillojnë të zgjente nga urrejtja kundër të gjitha formave të shtypjes së njerëzit, kundrejt çdo padrejtësie dhe arbitrariteti. Gjenia poliedrike e Hugoit, demokratizimi, dashuria dhe keqardhja e tij e thellë për të varfrit, patriotizmi i tij i flaktë i kulluar, besimi tek njeriu dhe tek ardhmja e tij, janë burimi i popularitetit të veprës së tij në të gjithë botën. Victor Hugo lindi në vitin 1802. Ishte biri një koloneli të ushtrisë republikane që rrithte nga shtresat e ulta të popullit dhe që u bë general në kohën e perandorisë. Viktorin e mitur e edukoi ëma, një grua me bindje royaliste e fetare, nga një familje borgjeze në gjendje të mirë. Shkrimtari filloi karrierën e vet letrare shumë herët, që kur ishte 16 vjeç, ai tërhoqi vëmendjen e kritikës letrare. Vjershat e para pasqyrojnë ndikimin e edukatës legjitimiste në formimin e poetit të ri. Nga mesi viteve 20, filloi largimi i shkrimtarit nga konservatorët gjerë në shkëputjen e plotë për tyre në 1827. Kjo kthese fort pikësë pari shpjegohet me gjendjen shoqërore e politike të kohës. Shkrimtari u humbet iluzionet për pushtetin mbretëror si një regjim që mbronte interesat e të gjithë popullit. Ai u largua nga rrethi Chateaubriand dhe nga organi i tij konservatori letrar dhe kaloi në radhët e opozitës demokratike. Kjo kthesë shprehet në parathënien e dramës Cromwelli, më 1829 doli përmbledhja e tij poetike orientale që dëshmon për evoluimin artistik dhe ideor të poetit. Drama e parë e Hugoit, që pas skenë teatrale, ishte Hernani. Ajo vu në skenën teatrale e komedisë franceze me 25 shkurt 1830, disa muaj para revolucionit të Korrikut. Hernani ruan tiparet e melodramës. Ka një subjekt aventuresk, një stil patetik dhe gjendje të papritura skenike, veprim emocional, elemente të didaktikës. Vepra pa të rëndësi shoqërore të dorës së parë, gjatë shfaqjes së parë të Hernanis, komedi franceze u shndrua në një shesh betejë midis klasicistëve dhe romantikëve, midis të mundurve dhe fitimtarëve. Atmosfera luftarake vazhdoi gjatë 45 mbrëmjeve që u shfaq kjo dramë. Revolucionin e Korrikut Hugoi e priti me entuziazëm. Një muaj pas tij ai botoi Odën Solemne Francës së Re, ku përshëndet me nxehtësi kthesën, e cila duket si arritja e idealit politik. Por shpejt, si shumë demokratë të tjerë francez, ai u bind se ishte gënyer në shpresat e veta. Vjersha Himn, shkruar në përvjetorin e revolucionit, është një elegji e trishtueshme për heronjt që ra në barrikadat e vitit 1830 dhe përshkrohet nga një zhgënjim i thellë. Në gjysmën e dytë të viteve 30, pas disfatave të kryengritjeve revolucionare të viteve 1830-1834, krijtaria e Hugoit e humbi karakterin e mëparshëm sulmues. Shkrimtari tani do të flasë për mundësinë e pajtimit. Ai kërkon rrugët e kompromisit me monarkinë e Orleanëve. Në vitin 1845, Louis Philippe i jep titullin e parë të Francës. Vitet 1838-1848 në përgjithësi janë një periudhë krize në krimtarinë e shkrimtarit. Viti 1848 shënoi një kthesë të fuqishme në bindjet dhe veprimtarinë letrare të Hugoit. Ai filloi të prirej drejt republikanizmit. Revolucioni i shkurtit e bëri deputet të Asamblesë Legjislative. Fjalimi i parë i shkrimtarit në Asamble i kushtoi gjendjes së punojësve dhe mbrojtjes së interesave të tyre. Ndërkaq,
duke lavdëruar heroizmin e proletariatit parizian, ai e dënon për kryengritjen kundër asambles legislative duke thënë se në këtë mënyrë populli ngre krye kundër vetvetes. Në pranverën e vitit 1848, Hugo i hynë në Partinë Republikane, që i kundërvijej Partisë së Rendit, të kryesuar nga presidenti i Republikës Louis Bonaparte. Ishte me shqetësim veprimet e dyshimta të presidentit dhe vazhdimisht merr fjalën në tribunën e asamblesë, ku ngrihet kundër rritjes së ndikimit të klerikëve, kundër politikës së presidentit dhe të ministrave të tij. Me zjarr të fortë politik, Hugo i kërkon të parandalojë rivendosjen e monarkisë që e quajnë si vdekje prurëse për demokracinë. Kur Louis Bonaparte shpëndau Asamblen Legislative më 2 dhjetor 1851, Hugo i bashkë me një grup të vogël republikanësh që vepronte në unitet me antarët e korporatës së punëtorëve, organizoi Komitetin e Rezistencës për Mbrojtjen e Republikës. Shkrimtar i njohur shkruan shumicën e proklamatave dhe të thirrjeve drejtuar popullit nga komiteti. Ai e quan veten socialist. Kërkon barazi politike, reforma demokratike dhe një ndarje të barabartë të pronës, dhe i bën thirrje proletariatit parizian për rezistencë me armë në dorë. Më 11 dhjetor 1851, kur çdo qendres ishte e kot, Hugo e lë Francën për 19 vite të tëra. Qeveria vuri për kokën e tij një çmim për 25.000 frankash. Hugo i shkon në Belgjik dhe pasaj në ishullin Jersey dhe më në fund vendoset në Gersney, një tjetër ishull i arkipelagu të Lamanshit. Tani vi në pushtet shtresat reakcionare më të korruptuar edhe më aventureske të oligarkisë financiare. Më 1852, Hugo i boton pamfletet e njohura që janë Historia një krimi dhe Napoleon i vogël, shkrime që i hedhin bagë gjelatit të Republikës Louis Bonaparte. Më 1853, Hugo vënë në qarkullim vargjet satirike në dëshkimet. Ky vëllim është një akuzë fuqishme kundër perandorisë së dytë. Stuhia e zemërimit të popullit që shpërtheu mbi Evropë në vitet 1848-1849 dhe reaksioni i shfrenuar përcaktuan atë forcë të jashtëzakonshme indignate e proteste politike që ndihet në këto vjersha. Në vitet 50-60, Hugo i zhvillon një veprimtari të gjerë shoqërore. Lufta e tij e papajtueshme me perandorin e Francës, pamfletet e zjarta dhe lirika i sollën një famë të përbotshme. Zërin e tij e dëgjon në të gjitha skajet e rruzullit tokësor. Hugon filluan të quanin ndërgjegja e popujve. Ai ngrihet me zemërim kundër diskriminimit racial në Shtetet e Bashkuara dhe dënimit me vdekje të John Brownit. Ky ishte një luftëtar për çlirimin e zezakëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në tetor të vitit 1859, në krye të një grupi të vogël, ai shtiu në dorë një depo ushtarake në shtetin e Virginjës. Por kryengritja u shtyp nga trupat qeveritare dhe John Browni u dënua me vdekje. Pra ai flet me indignat për ekspeditën grabitqare edhe të trupave franceze dhe angleze në Kin në 1861. Hugo i dha ndihmë aktive lëvizjes nacional shërimtare të popujve të shtypur. Ai mban korrespondencë me udhëheqësit e këtyre lëvizjeve, ngrihet në ndihmë të republikanëve meksikan që luftonin kundër trupave intervencioniste franceze të Louis Bonapartit, përkrah revolucionin e famshëm italian të Garibaldit, ngrihet në mbrojtje të Kretës në 1868. Përshëndet me entuziazm shpërtimin e revolucionit në Spanjë, më 1870 ngrihet në mbrojtje të Kubës duke deklaruar: "Asnjë kom nuk ka të drejtë të ngrej dorën mbi një kom tjetër. Asnjë kom nuk ka të drejtë të mbajë nën sundim një popull tjetër. Ashtu se sikurse asnjë njeri nuk ka të drejtë të mbajë nën sundim një njeri tjetër." Më 1869 Hugo kurëson Kongresin e dytë ndërkombëtar të Miqve të Paqes në Lozanë. Këtu ai shqiptoi ato fjalë që u bën aq të njohura: "Çpa që duam ne? E duam me çdo çmim? Pa kushte? Jo. Ne nuk e pranojmë paqen me kokulur dhe me shpinë të përkulur. Ne nuk duam paqe në skeptrin dhe në shkopin. Kushti i parë i paqes është çlirimi. Po për këtë është e domosdoshme goditja e fundit, revolucioni. Ndoshta
edhe një luftë që do tjetë vendimtare. Në atmosferën e një veprimtarie të tillë të vrullshme, Hugoi shkroi romanet e tij të mëdha sociale, Të mjerët, Punojësit e detit dhe Njeriu që qesh. Më 4 shtator pas shpartallimit të ushtrisë franceze në afërsi të Sedanit, raperandoria e Napoleonit të dytë dhe u shpallë Republika. Më 5 shtator, Hugoi u gjen në Paris. Parisi është qyteti i qytetërimit dhe e dini pse? Sepse ai është qyteti i revolucionit, u tha ai masave të mëdha të popullit që kishin dalë ta pristin. Kur pushtuesit prusian po depërtonin në thellësi të vendit, Hugoi u bëri thirrje të gjithë patriotëve që të vinin gjoksin mbrojtës së Atdheut. Më 18 mars 1871, në ditën e shpalljes së komunës, poeti përcolli në banesën e fundit të birin që vdiq papritur. Hugoi detyrua të shkojë në Bruksel, nga ku vazhdon të interesohet për ngjarjet e Parisit. Kundrejt komunës mban qëndrim kontradiktor, pranon programin e saj, po shpesh herë nuk miraton veprimet e saj. Por fill pas disfatës së komunës, ai u ofron mbrojtjen e vet komunarëve të përndjekur. Në këtë kohë, Hugoi botoi vëllimin Viti i Tmerrshëm dhe romanin Viti 93. Prej vitit 1874 deri në vitin 1885, shkrimtari krijon një seri veprash poetike. Pjesën e dytë dhe të tretë të Legjendës së Shekujve, vëllimet Arti për të qenë gjysh, Katër erat e shpirtit e tjerë, ku vazhdon të ngrej probleme të pabarazisë shoqërore, të protestoj kundër liçmërisë së kohës dhe në të njëjtën kohë të himnizoj idealet humanitare demokratike. Hugoi është një shkrimtar shumë popullor, vdiq më 1885 dhe varrimi i tij, në të cilin morën pjesë rreth 1 milion njerëz, u kthye në një manifestim të gjerë të dashurisë dhe të respektit të popullit francez për shkrimtarin e madh botror.